Kjo emision mund të sohet nga. Përshëndetje, edhe mirëse erdhe. Mirëse gjeta Venar. Si e? Jam shumë mirë. Jemi në disponim si çdo herë. Tash ja, do shkojmë ka bulevardi i famshëm. Mundet. Edhe ta shohin paraprakisht. Bulevardi është ende duke u punuar, nuk e di tash si do jenë aty kushtet për me kalu, po paraprakisht kërkojmë falje shikuesve për shkak të dridhjeve që ndodhin. Sa ka kushtuar çaj bulevard? Zakonisht ne shkojmë këmbë kënde. Sot që vendos me me veturë me ardh. Bulevardi sa ka kushtuar? Varsisht tani edhe çfarë do shtojmë ne, mirë po bulevardi ka një kosto të madhe. Domethënë 1 milion e gjys është i parapam ndërtohet me gjitha ato parametra që ne do duam, por normalisht Angelina kanalizim dhe ujësjellës ka. Nuk do prekemi aty, ne do shkojmë bulevardin ta ndërtojmë prej fillimi gjithçka, domethënë me kanalizim atmosferik. Që nuk ka, duke nisur me trotuarët, zgjerimi që do tani rruga për shembull 3 metra. Ndryshimi edhe rrymë. Ra rrugë do jetë 8 metra njëra anë dhe 8 metra ana tjetër. Do ketë ndryshim, do ketë trotuar, do ketë do të thotë përveç asaj ne do e ngrisim pak bulevardin, nuk do jetë asim projekte, kemi ndryshuar, në çfarë aspekti e kemi ndryshuar. Bulevardi për shembull është tani vetëm me ansor përmes dhe me atë pjesën e hortikulturës parkut, unë do të ndryshoj pak, do të angre nivel më të lartë, atë pjesën e mesme, do jetë vërtet në qytet, kam ndryshuar në aspekt të mirë, do të kjo ka pas kështim të kostës për komunën, mirë po me vedje dhe me dëshirë, duke menduar çdo herë që të bëjmë më të mirën dhe në afat sa më të gjatë dhe sa më të bukur. Kjo është ideja. Pat protesta për bulevardin, si komenton? Mirë, ata mendoj se nuk janë protesta, se do është turp me thonë protesta për bulevard. Njerëzit ndonjëherë nuk dinë në çfarë kërkojnë dhe çfarë duan. Nuk mund ti të bësh protesta për bulevard. Do të thotë protesta mund të bësh për diçka që nuk bëhet, ndë një rrugë që nuk ndërtohet, ndë një shkollë që nuk ndërtohet, ndë një diçka tjetër që qytetarët e kanë si prioritet dhe kanë temë kryesore dhe ti ke mundësi dhe nuk ju a bën dhe mund të çosh protesta ose ndonjë ndoqje të ambientit. Për shembull ke sjell një fabrikë këtu dhe fabrika ndot ambientin, ajrin, ku ka diun çka. Dhe në këtë drejtim mund ti çosh protestë, ka kuptim. Çosh protestë njëri për të ndërtuar bulevardin, do të jemi çment krejt. Do të thotë ne duam që vërtet ta bëjmë një projekt të madh dhe Venhar, unë ja nuk më ka ardhur rasti ta përmend në emisione të tjera, po do e përmend edhe këtu. Për arsye se çdo ditë ne kemi tema dhe bulevardi i ekipit, do ta them një gjë. Ata disa reagues që pat, dhe këtë e them enkas për banorët e fshatit Gjelin, që ta dinë të jenë më të njoftuar. Ata patën do kundërshtime disa persona, unë po të shkoj si pas versionit tyre, unë duhet shtyllat me gjithë kabloviket që janë si primosiqen. Okej. Okay. Sa ta më thuan mu, bëne si pas projektit. Projektin. Unë si ta bëjmë si pas projektit, shtyllat që janë të betonit, nuk duhet t'i hek. Vetëm shtyllat e betonit, unë t'i hek prej posh, dheri lartë dhe kunte 300.000 euro, më kushtojmë prej eva nas oferta që në ka ardhë. Okej, dhe më thonë. Dhe të thotë, unë nëse i ndëgjoj ata, që më thuan bëne si pas projektit, unë duhet mos i hek shtyllat. Edhe kjo më kushton mu 300.000 euro, a unë me i ndjua ata, më vjen mirë t'i ndjua ata. Ma lirë m'del, dhe shumë e thjeshtë të kipo. Po nuk i ndjua ata, se ata nuk e din si qëfar dua. Pra dhe theme, dhe theme për sëri, ata nuk e din qëfar. Kanë ndëgju një pjesë, gjoja ati, kanalizimi atmosferik, pëse bod me dion, pëse me bod me treon, gjëra që janë, për mu janë shumë kosto të vogla dhe palidhje ankesa ajo. Do të unë pot kisha qenë që në kuptimin negativ, të thësha, okej, okay, atëre doni ju të bëjmë projektin me si pas asaj që është e projektuar, do të bëjmë ashtu, falënderit, dhe zhelinasve do t'ju thësha unë se, ja, ashtu kanë kërku. Këto kanë kërkuar dhe më falni, unë kam bërë si pas asaj që kanë kërkuar këta.
Dar nuk e kam insistu. U vënu pak bulevardja, ka pas pengesa ja, që... Këtë periudhë e dini se patë dhe shi, disa rasti, bile edhe ajo që i thonën e shelqa U dëmtu, ra, poshtë, e dini se ka pas shumë vërshima ati në këtë periudhë. Edhe në Balkan përgjësi, ju e shifni edhe me djume veti i ndjekni, po sidomos të këne. Mirë, po tani jemi të punu, stabilizu, shka e shifni se është duke u punu, tash dhe do përfundohet shumë shpejt. Ajo që nuk më ka ra dhe më do një emision tjetër në këto ditë tjem, që ju jeni këtë jafë emisioni i parë, ne kemi apliku edhe për fazën e dytë. Që është pjesa e poshtme. Pjesa tjetër. Të qendrës dhe rinë komunë. Është lajmë shumë i mirë dhe është për herë të parë me dium që e them. Jo është me ndimën e qeverisë për me projektet e... Me paret e Ungarisë. Me paret e tani qeverisë. Të Ungarisë. Të Ungarisë. Ose Tines. Jebe se Kines nuk apën pare. Le ato jatojnë politika ditore. Ja, pare nuk japën kredit, japën. Jo dhe se nuk japën kredit, as kredit nuk japën ato, po... Janë politika ditore të ulta që neve na... Nuk na duhen ata. Ja për shembull edhe këtë rrugën këtu e përfunduam, është rruga ku kalojmë tani. Po, ja, është bë si është më mirë, është bë vërtet një pamje krejtësisht tjetër. Ajo që është politika jonë se ne nuk kërkojmë jetën nga qytetarët. Edhe këtë do ta bëjmë çdo herë. Do të thotë ne nuk kërkojmë jetë. Kemi bë këtu Angelin, nuk kërkojmë jetë, nuk kërkojmë jetë. E gjon lart këtë punë. Po jo, jo. Unë nuk e gjuaj lart, nuk e them këtë me tendencë të diçkaje, nuk e them, po unë vërtet dëshiroj që ne kur të garojmë, garojmë me projekte dhe të garojmë me rezultate, jo me çështje inate, shajo kjo, edhe nuk e arri unë kërkesë kryetari i komunës dhe tani do dal në televizion dhe do them diçka te bulevardi. Do thotë nuk dua ashtu të kemi raporte dhe ashtu si të them kërcënime ndaj institucioneve se nuk na sjellin dobi ato dhe nuk jemi ne aty në kafene dhe nuk jemi muhabetet që i bëjmë kafene dhe ngelin aty. Tani flasim shumë zyrtarisht. Zyrtarisht dhe seriozisht siç janë punët në realitet. Njerëzit këtë kalojnë vijën duke menduar se ne i dim gjërat, hajde ma dhe lexoj një letër aty unë të dal. Dimar ato aty që e kishin marrë në Boston që shet në preskonferencë, ai pishkupi jo. Ta dish. Ai ku e pashat se e njohim ne, se jemi aty jetojmë. Ai bishkupi, shet aty Boston, midis qendrës Zhelinës, se kanë marrë natë preskonferencë. Pe kanë gjetë aty, hajde edhe ti se natë duhet. Kur jemi para të kërshnime, të përmende, ta shkojmë të fshati i ditë më i madhë në komunë, në Strimnicë. Keni pas një problem atje, deklaratë ndojë. Do të ndëgjoj Treboshi, nuk do pajtoho, se Treboshi tani për të nësë është i dyti me i matë. A mbi gjitha ne bashkërisht duhet bëjmë në qytet. Po, ajo kështë që bashkërisht duhet bëjmë në qytet edhe ne do jemi lagë gjatë e qytetit. Të regom me outputin, në më thënë atë rezultatin e patëm deklaratën të ujë kretë në regullë mas incidentit, në të rego qka di pas të pas ato incidentit tashmë i edhe ma i qjetë edhe mirë, ajo ishte një incident. I lënduar i është mirë, që jo kryesë. Po, falë Zotit edhe ajo është mirë, ne kemi uruar që t'jenë mirë, po unë realisht ju e dini shumë mirë se rasti që ndodhi nuk kam qenë aty. Do të ka ndodhë e më vonë se sa kam shku unë dhe janë kapur ato do të mes vete, nuk e di arsye dhe motivet. Nuk i di, vërtet nuk i di. Nga qytetarët që kanë qenë prezent, ne kemi kemi ndëgju diçka, mirë po unë atë që do të dëshiroj që edhe këtë djalin tjetër që është në paraburgim të Liroca më shpejt, Orhani, edhe ki tjetëri flamuri që u shëru falë Zotit edhe ajo është mirë, kështu që dua që një ditë ishte pajtuar edhe nuk dua që të ketë incident, dhe se nuk kemi pas asnjë incident me njerëz dhe asnjë e kam ditur se mund eventualisht kemi të kenë problem. Nuk e kam ditur, se nuk ta kisha ditur paktën atë ditë. Do të nuk do paraqitesha aty ndosht në atë mënyrë edhe ashtu. Po duke qenë lirë, duke menduar se çdo herë ecim gjithandaj të lirë, bëjmë punë të mira me njerëz vazhdimisht, jemi afër, të afër me njerëzit, duke i ndihmuar. Vërtet Venhar, komuna nëse nuk ka energji që ndihmosh njerëz e mos pretendo apo. Ne jemi
tash në ball çdo kërkesë, ti e ke parasysh, çdo kërkesë vjen tek ne aty. Baza është pushteti lokal, komuna. Çdo problem. A be edhe me EVN-n që s'ka lidhje komuna dhe për EVN-n do vjen komun. Do vjen komuna, a kupton ti, edhe nuk ngjehet mirë vjen komun ndonjëherë. Edhe mjek duhet bash dhe mirë. Pas ka lidhje, do të psikolog. Psikolog e kështu aspekte. A të lipim borç? Nuk, ka si jo, raste të tila që. Po i kuptojmë, dhe ne duke unisë nga ky moment, nga kjo pik, ne mendojmë se as kujdom si kemi po, vështë do herë mirë, vjerë një ndimojmë njerëzve. Edhe që nuk ka lidhje komuna, që nuk ka lidhje kompetenca jo. Dhe në këtë drejtim, unë habitem do njerë pëse në ndodhe kështu rast. I bone 8 vjetë, a? Po, 7 i bone. Edhe më atë kohën e pandemisë që u ja lam pak më gjatë? Jo, 7, se nuk ne kam vazhdu neve mandati. Okej. Okay. Do të thonë jo, tash të do i bëjmë 8, prej vitit 2025. Faktikisht prej muajt 12-2024, se ka. Ne imi zgjedhë atëherë. Dhe do vinë koha shumë shpejt. Po kemi hite afërte 8 amë. Edhe si ndjehesh pas 8 vjetëve? Hine i ri u bon e burë kryetar komunë. Po mire, ndëbe jemi tri dhe, do të të një varës për aspekti, ne tri jemi, po me përvoj shumë, ta një them drejten, ashtu është, një bom 8 vjetë, sikur kema shumë vitet të në që ndjejë, si je i randuun, normalisht, po. Ke obligime dhe dinamika jonë është e hatashme, ti e din se qëfar do të thotë ne në komunë, mbi 20 takime në ditore kemi, dhe gjdo 20 takim, ose them, pi 15-20, do njëre kalon, po mesatarën flas, ti çdo herë ke kërkesa. Dhe tu ti ndëgjosh, dhe nuk ka problemi vetëm ti ndëgjosh, ti duhet të realizosh atë që ndëgjon. Do të kesh atë temperament, atë energji, atë përqendrim, kështu të them, ta ndëgjosh dhe t'ja realizosh atë që kërkon. Po zakonisht kemi kërkesat jo reale, ne ke parasysh, do të thonë, të dhash pak më herët, vin komunë për gjëra që nuk ka të bëjë me komunën, po ti përsëri nuk do i thuash se nuk merremi ne. Do duhet të qohesh në këmbë dhe t'ja zgjidhësh problemin. Kjo është rrafë sociale, me qështje tjera, ka të kanë dalë penzionet, këto di unë, ju flas vetëm tani që kemi ministri, po dhe më herët. Duhet pa qëtër që ndimojsh, do njënë aty, kërkon në një rrugë, ti bojsh rrugicë, të fshatë, nuk ka ujë, zonë kanalizimi. Ose rruga kryesore ti lidhet me rrugën e Mohalës? Po, ka kërkesa vazhdimisht, po, vërtet, kemi pas çdo herë disponim, unë jam aktiv këtë drejtim, nuk jo a them, nuk kam kohë e këshu me radhë, këshu gjërar, jo. Prej fillimit dhe i tani nuk kam ndryshuar as pak qëndrimi im dhe disponimi dhe gatishmëria për që ndimu, vërtet e them këtë, që nuk ka ndryshuar. Ajo dinamike ne është. Edhe 4 vjeta në garash? Qife, nuk ndjehem be këshu i lodhës. Do me thonë dhe dalësh? Jo, nuk mendoj se... Ndoshta edhe kjo pse e bëm me dëshirë, punën ndoshta edhe nuk lot. Po do shohim se këta të bëdi presin në çfarë them unë më njëherë tash do vona. Po mi tash ti personalisht i bëri ma do ti ajo tjetër punë vleni besa çka fat. Shife, ne strategjin do e bëjmë si është më mirë ta fitojmë komunën e Zhelinës dhe komuna e Zhelinës. Sa rrezikohet? Fitohet, jo. Po do të them komuna e Zhelinës dhe fitohet shumë më letë kësaj radhe se ne një kandidat... Realisht një kandidat, BD-ja ka patë serios, këshu vërtet serios, që ka qenë gara serioze, ka qenë Fatmiri Zahiri dhe ashtu kandidat BD-ja nuk ka pas edhe nuk ka dhe nuk do kje. Tash realisht në të zjedhje nuk pritë që të ketë rreth të dytë se ka veç dy tabore. Për nuk do ketë edhe ditë, kësaj radhe do ketë, e në me pas tre tabore, vesh një round do ketë. Po. Jo, në me pas. Po. Do të të, e në sikur të dalin fronti dy kandidatë, e në sikur të dalin edhe një këndë i treti, prapë round parë do ketë. Sa shtu do jenë punët. Po të athej mund. Do me dhënd, je qaqin sigur të punë. Po mirë që do e shofim. Do të të, ja, janë, kemi pas një shok, një mik, ja bojte kemi masën, gatë kemi me matë. Ato në Gosivarë thënë dhe diftone komiteri. Dhe diftone, e natë shumë mirë dhe diftone, se gjërat shifën shumë qartë, njerëzit të them një gjë. Këtë nuk e them unë, në di qëfarë, ne jemi shumë, jo, nuk e them atë aspekt. Tregon besueshmëria ma, u bënë disa vite dhe njerëzit ma e kanë kuptuar.
Ashe... vërtetën, kanë kuptuar se kush vërtet është i angazhuar dhe punon, rezultati venar shifet. A di farruge ka qenë kjo, ajo, ajo, ka kemi kalu ne, gjdo fshat, ku do që t'hinjësht ti ne kemi ndërtu një rrug, një sen, një gjëtëre. Dhe vërtet kemi punu shumë. Këtë rruga në ndreqi Makedonia Padi. Ja, së është ashtu. Makedonia Padi e ka ndreq me kërkesën ton, me pëse së ndreq më para. Rrugët e Makedonisë. Po pëse së ndreq më para, kur ishin do tjerë më para, su nuk ndreq. Bëdia ka pas pushtet e 22 vite, më stuja ashtu. Dhe të pa më skërkuar kretari komunës, nuk bëhen gjërat. Dhe këtu prap kretari komunës i e gjitha edhe pëlqimet edhe letë edhe ekspropriimet edhe pa mos kërkuar gjërat nuk bëhen. Do të thotë edhe një rrugë në Zhelin për shembull, kryetari i komunës vendos ta do shkojë me bulevardin, a do shkojë me një rrugë apo një sall sporti. Tash unë më dash nuk e bëj bulevardin, çka do të bëj një sall sporti. Edhe kush më pengoi mu? Në Zhelin unë e shoh qendrën e kulturës, domethënë pse nuk shfrytëzohet ai? Se nuk është e përfunduar, është ndërtuar vetëm ajo pjesa e karabinos, është ndërtuar, është përfunduar me izolim, me lyerje, me kështu gjëra. Mirë, po tani ajo me interiorin e brendshëm, po, na duan edhe 350.000 euro mbas. Mirë, tash e keni Ministrinë e Kulturës, mund t'i merrni atë. Po shpresojm, tani shpresojm se me Ministrinë e Kulturës do të ndërtojmë, po edhe në qoftë se nuk shfrytëzohet ajo me Ministrinë e Kulturës, ne bëjmë vetë. Ne, Ovenara, kam thonë, dhe bëj zhirin e qytet ajo, do të të nuk dhjetë... Qa u muhabeti qytetit edhe, cilët janë hapa që duhet plëcohen? Realisht, zhirin e si mungon veç banka, se unë jom krenar, se jetojnë komunë në zhirin e se dhe në zhirin. Qelim ne, në aty, di them, diku ta qelim i filialin dhe do bot, edhe banka shqiptare nëse ka nevoj do bot, kështu që një bank të qelim... Këtë banka shqiptare në keni premtim ju, po se dhe realizoni, ta shohim sa ju dëgjon vëmëroja. Vëmëroja ka halët e veta, ne kemi tonët. Kur jemi këtu, e kam përshqipjen se vëmëroja është duke pas ma shumë halë për shqiptarët se sa për halët e veta, po prap dhe dyftonë e komiteri. Pa shqiptarët që në ma keqë. Jo, halët, dhe me dhonë. Shqiptarët që të në keqë. Ala ma keqë që në dyvo shqiptarët. Shqiptarët janë të po ma keqë. Ja, shqiptarët, ne kur themi tani jemi keqë, dhe të thotë është një rezultat i një periude më gjatë. Ne nuk kemi qenë qeveri 20 vjetë, dhe të thotë nuk është ne flasi Maqedonia u nda prej Shqipëris, prej Pakos. Por ne nuk themi se kush e nda Maqedonia prej Pakos. Dhe me dhonë të kishë qenë bërdi janë pushtet, i vjenë se nuk do ishë nda prej Pakos. Apo jo, a i vjenë kësho? Po jo nuk është ashtu, se Evropa e ka nda. Ndajti... Jo, Evropa të kishë thënë, kështu të kishë thënë. Të kishë qemë bëdia në qeveri, ne dhe me ndoshma të kishim nda, ashtu. Ndajti mos puna drejt ndryshimeve kushtetuse. Por rezultati ishte i deri tanishëm. Dhe tani erth ai momenti i lajmit se nuk jeni në paket. Do të pse u nda, është rezultati viteve të kalume. Kishë me thjesht do kjo punë. Dhe nuk e di pse habitemi ne dhe njerë kur thonë, a, po, unda. Të unda për shkak të performancës jotë mirë raporti Komisionit Evropian erdhë para një viti. Jo ma shumë se një vjetë ka ardhë. Dhe ai raporti Komisionit Evropian, ja, i soli rezultatet. Ne i kemi thonë vazhdimisht se Maqedonia me BDI nuk mund t'je në Evropë, e kemi thonë vazhdimisht. Çdo herë kemi thonë. Dhe ashtu e tha dhe Evropa. Do të thotë se nuk mund të t'hini në qeveri. Tani, e keni thonë një shansë. Do përmirësoj, tha, po do shkoni me... Ka dhe shtete ma ketë se ju. Ka dhe Bosnia, është Kosova, në aspektin e eurointegrimit vjen të fol. Serbia ku ajo unë ndoshta edhe është tërhequr gjithë nga agjenda e asaj. Po ka dhe më keq. Nëse ju vazhdoni si këta, do të tani ju tërhoqen prej Pakos me Shqipërinë, mund të ndodhë edhe më keq. Dhe mund të ndodhë, nëse ne nuk marrim hapat, po do ndryshohen, ndryshimet kushtetuese do bëhen. Jo mbani 120 ditë qeveri ku jeni bashku, keni luftuar bashkë për ta marrë qeverinë. U bohë, qka u bohë, hinë në gjeveri. Qka, në vëllon e di se mund keni lëvdata, edhe ti thoni lëvdatat, po tash më intereson blerimi, si zyrtar, nëse dhe ti ishte hipotetikisht në pushtet, qka dhe të kështë bohë, di qka, ma mirë se to kolegët të qka bëjnë. Ma mirë që dhe të boja, unë ju sugjeroj kolegëve dhe gjithve, të me thonë që punët të bëhen ma me intensitet aq. Ma mirë. Kështu është intensiteti. Nuk e dia do isha bë më mirë, po ma me intensitet. Po, me dinamik më të madhe,
ma me insistime se gjërat nuk t'i jep kush pa mos i kërku, pa mos i marrë. Do më thonë, ne du t'i marim gjërat, t'i kërkojmë, t'i luftojmë për ato gjërat drejtat tona që i na duhen dhe normalisht ata, ja për shembull kit taksi, kërkon do t'hipje me ne këtu. Ska ne jemi sot zonët, nuk ka vend sot. Edhe, në firi, e. Pa. Ja, thot, a si taksi duk na, nuk t'hipje, që o problem. Kjo mund duket vetur e Shkoda si e shtetit edhe shumë rallë ndalën policia të mendu se unë... Ose mos ka dash mu të mpise një qëta. Ose të së cënë muaj e si instrumi e strimit. Ja, përdo se mu ja, sa i dojtë të tipje. Do më thonë të shtohet intensiteti i zyrtarëve të vlenit në qeveri, ajo... Të shtohet dinamika e punës, unë e shof një, da realisht do e jap një kritik, që a thash do jemi... Jo, duhet si real të jemi, real, të të sinqert. Real, pa ma prasisht, im pyte, ashtu të përgjigjem, do të të... unë kritikën do të jap në këtë qeveri se gjëra shkojnë nga dalë. Okej. Okay. Do më konë duhet të shpejt përshpejtor. Do më thënë, starti është njësë shumë nga dalë dhe unë mendoj se gjëra duhet përshpejtor. Dhe nuk është mirë nëse gjëra do vazhdojnë këshu nga dalë. Nuk them se janë gabim, jo. Janë drejtim të mirë, por nga dalë, duhet ma shpejt. Duhet dinamika shpejtot. Shpresoj se Elbleni është naf. Se e them këtë, dhe unë e them se koha dhe thirjet edhe të Unionit Evropian janë të tilla. Duhet i përshpejtojmë gjërat. Të ke parasysh që do na thonë jeni vënë në shumë aspekte dhe ne nuk mundemi të shkojmë ngadalë. Mund të shkojmë ngadalë, po diun Zvicra, dëgoj që i ka rregulluar gjitha punët, po jo ne. Ne duhet të shpejtojmë dhe jemi mbrapa. Pra arsye, është shumë e thjeshtë. Ti nëse je mbrapa do të shpejtosh. Ti nuk duhet tani edhe je mbrapa dhe ec ngadalë. Mirë, do të thonë kjo është një diçka që besoj se do ta dëgjojnë për blerimit edhe tash pa prap kthehemi si kryetar komune një projekt që ti e krenar. Do të thonë mund unë jam i vetëdijshëm se ti kreti projektet i vlerëson si të mira, por një projekt që në tetor nëse nuk garon, ju thu fëmijëve kjo është legacy i imi. Ah, ka shumë besë vërtet për shembull Do e veqoj. Okay. Nëse shkojmë te rinia, më ngëzon shumë që bëhet Pallati i Kulturës. Për ato parashkollorët, tani në muajin e 10 do bëhen gjitha kushtet për menis me këtë qerdhen. Dhe po më pyete mua thonë, ej, jam gëzuar shumë që rinia. Qerdha ku do bëhen Zhelin? Zhelin. Në fshat. Po, Zhelina mos e tankohet. Zhelina i ka rrugët më xhona. Zhelina i ka ujë. Prishta i ka. Tash din drejt, nëse ka pas prishta. Maxhona e tha vetëm. Maxhona. Nuk e ka prishta, po. Prishta i ka pas, shpresoj se do të ndrejtë. Tash shumë më shpejt se sa dimri, më nëse mund ta kapë bora. Edhe mirë është të kthehesh pak më shumë Zhelin. Po be, ju ati doni të ri me shpinjoni, më thajtë edhe këtu të apta një vend të tjetojsh të këtu dhe mendoj, thaj, se nuk është ferë të keqe, po një për njërë dhe shimi të angazhu me punë. Do të thotë, do të që do të veqoja, se edhe u i sjellë si që është bo, për shemë, kur shkoj, dhe të dhe me dhe një gjë, kur shkoj në këto fshatrat pjesën e Malit Fatë, në Lërcë, kur shkojnë Lërcë, ne kemi bo ati edhe rrugë, edhe shkollë, edhe kudi unë, mirë po, ata edhe qojnë shumë katalizimin. Kanardhë erat kënd kjo gjatë verës, kushtet e verës nuk është ajri i pastër atëherë, e keni parasysh për shkak të klimës dhe kushteve klimatike të nxehtit, nuk urrit aty. Në kafe, sa pishin një kafe, krejt fshatit kundërmonte erët këtej nga kanalizimi i hapur, dhe Lërca e vlerëson shumë këtë aspekt. Okay. Dhe unë me shku atje, ajo krye vepra atje. Jo, për dërvendin, shka ke punu, ta apë dorë? Jo, po me kosto jam ma shumë në Zhelin. Në Zhelin e mblon gjithë. Tani, projekt që si projekt të veqoja për momentin dhe nuk edhin të arme që farë do bëhet, po deri tani, për të vite është bulevardit, nuk diskutohet. Është projekti që më bën krenar, që është më i shtrenjti, që është më i madhi. Ka dhe përfundoj para që jep një pamje krejtësisht tjetër edhe komunës se shife unë ku do vinë misafir e gjëra, unë pa qëtër do e qojtë e bulevardi dhe ti do krenosh njësër me një misafir ju unë edhe ty, si venhar, në një mik, në një shok, në një kudion, edhe gazetari, edhe projekte që do zhvillohen të atëmën, ti do e qojtë në bulevard vetë, edhe tjera që do vinë pas me. Pas teje,
nuk do t'i t'jesh gjatë gjithë kohën. Ti nuk thash kohën kur unë. Ej, sa me, sa presën kur do. Unë nuk e thash kur, thash pas me, kur do vinë. Dhe dë njojnë e përfundat me ne, do, ka vakët. Do më thonë, Bulevardit do t'jetë një projekt që ti do t'krenosh në t'arët. Po, për një projekt ma tregojt, ashtë t'jesh reale dhe t'jesh i sinqert, që t'kam bet pek. Që, uj, nuk të zhjetë gjumë i natëm, se se këmë bo? Ka, nuk vetëm një. Ka disa që më rinë kështë pengë, se se këmë bo. Janë disa. Do të të është ujë, se vetë jam i ndjeshëm të qështje e ujë, se vërtet është në qytetare kur isha, qështje e ujë që nuk do të si nuk dhe reguloj. Në Merovë, duha ta reguloj shumë shpejt dhe atë të kam barë, qëtë madhe. Që më vjen keq pse në mënirë politike, partijake, jo sa si kam plëcuar kushtet. Kushtet kam pjetë në ranglisti dytë i ranguar dhe më të qenë hek prej liste. Qeshtën e projektit të turizmin të Sallarev, që nuk më ba. Ajo më ka thyj, kështë në zemër se do ishtë bo një vërtet për kre qytetarët tonë, dhe ishtë një destinacion për gjithë Maqedoninë, edhe jo për Maqedoninë, për gjithë Balkanë, ne kemi jetë. Dikush më larë, dikush më afer, kemi jes këshur në për rajonin tonë e i dim. Destinacion si atje nuk ka, u ta them këshme vedi edhe jo se është nuk ka, vërtet. Ashtu pa investim, ajo është pa konkurencë. Pa investim, si është tani, jo më të investor. Bukuria e zotë që ja ka bo. Që kam bo unë venar, kam bo një projekt mirë atje. Kam dhënë kose për atë projekt, 2018 në kemi bëtë projektin. Dhe dy herë kam konkuru, kam qenë në listë ranglisti ranguar, i dyti dhe më kanë hekë prej liste krejt. Prej, cëllë dizolcion? Kusht ka heqë? Promocioni, promovimi turizmit, po duhtë të kalojen nga këshili ministror të këne në qeveri. Nga këshili nacional t'juve të ne, nuk t'juve të këshili ministror, po është këshili ministror. Jam ministrat dhe më kanë hekë prej liste krejt. Ta dhe vini vetë në listë? Më thanë se grubi ka qenë atëherë dhe ajtë ka hekë. Po, ajtë qatë mund të bojë, se ka ashtu. Ta shi zeti? Nuk ka konkurur tani, nuk ka pas thirje, por këtë thirje të konkuroj edhe. Qka qëtër të gjohë që nuk më pyte të ta përfundoj atë? Në të të që nuk e kam bojë dhe që kam dash të bojë. Dokumentet personale. Që okay. Të nxjerrin tek ne në komunë Gjelina se kam pa se vërtet është e pa kuptim të toftë shkojnë 200.000 banor me rethin për me një zyre për një dokument për letër njëftim pasaport ose anë dhe dalim pas të e falenderit blerim se i dija po unë e dua unë dua në shkëllin të kam dashur gjdo her po kam dashur këtu tje se tani qka dua institucionet tjenë qendrore vërtet dua këtu tjenë dhe ajo që do mbojtë ne se vërtet krenar që mbi gjitha këto edhe nëse nuk do jem këtu në komun do ishte Gjelinën të ashtë qytet dhe kjo është ajo dëshire me ani se dhe arjen do një kryetar tjetër nani, s'ka problem por për të mbi një pem duhet ta hedhësh atë farë të mbjellish dhe ne kemi mbjell Zarfikset erdhen, apo? Zarfikset erdhen, do vinë dhe shumë që erdhen. Ajo në funksionat? Po funksionalien kanë naftë ujë, kanë ploqë, ka duhet kena ato. Ta shkë, kërë i shala nuk ka dhe një ras për të dalë. Funksionat orinë aty nga të shmëri, kështu. Ku planifikohet që erdhe, Angelin? Qerdhja është afër Pallatit Kulturës, është vendi i ndarë, është vendi i caktuar. Te stadiumi i Zhelinës? Po, afër stadiumit, do të thonë ka pjesa më këndej, ku po ke stadiumi i vogël. Stadiumi i Zaevit? Stadiumi i vogël, i Zaevit. Sa i erë të promovoj, a i erë të... Po, mirë, a i ka qenë normalisht, ka qenë kryeministër dhe shumë normale, do vinë të promovoj, atash. Une them se këtu janë bëjt gjërat ura për shembol e vjetër të them edhe një gjërat që edhe këtu në për emisionin kërë kam përmend po këtu ura që lif të ashtë edhe i Zhelinës edhe ndryshim e ty flasë më ndim afer ura është ndër urat më të vjetër në Balkan jo në betë edhe në Maqedoni është në Balkan e dokumentume që e ka ndërtuar Kukli Beu në më thonë viteve Kukli Begi. Në shekullin e 5 metë, ke parafisht të deponi ka qenë gjitha penar. Ka që kitë deponi. Pse nuk e provon me partneritet publiko-privat? Qa të bëjmë për të? Kjo është dikuj të bëjë një restoran. Êshtë e vetë një komunë në Pëllok, që nuk ka një restoran dignitet shumë rrëth ujtë, ujtë kalonë,
kur gjo, do më thonë... Ne shikojmë, uj kalon, edhe kur gjo. Po mirë deponika, që janë kjo... Deponita është, a bo një upgrade, ringritje, përditësim. Do të thëmë edhe një gjithë tjetër, këtu është bo projekti. Okay. Për kejnë e Zhirinës, dhe do jetë kej kjo kretë, dhe nuk tu kam mendu të murë ndërtohet me faza, se në shumë i shtrejnë, pra nuk kemi të shkapacitet kretë, projektin e kam gati. Okay. Këtu të ndërtohet qerdhja, po, pa staj të të marrë dhe pamje për ta ilustru. Këtu të ndërtohet murë dhe dhe bëhet një park me fitness, open fitness center, me okay. Kënd për fmi, me ulse, me këshu, me ndryqim tjetër, kur? Dhe kemi projektin. Po, unë mendoj se projekti do nisë gjatë mandatit tim. Do të nisje, se e thashën, pak para me faza e kemi. Mandatit tënd, këtë, a tjetër? Këti, këti. Okej. Këti, këti. E tani... Se të ne jepëm premtimet... Gjeve, këti mandatën nuk... E thujnë mujnë, ama vitin nuk e thujnë. Blerim si diju nuk thot, më blerim si diju thot mandatin që ka... që folin aktualisht dhe i krim këtë më këtë mandat. Nuk thamun edhe bëjnë në kohën e pacak të më, sa ashtu. Thash pak para, se pëlqej nga dalësimin e projektive djërave. Unë ajo më bën nervos dhe më bën këshu vërtet që nuk duhet të ndjehem ashtu. Kur projektet pa kuptim vonohen. Por shumë Macedonia ka një sistem të legislacionit të planeve urbanistike shumë të komplikuara dhe koklavitura dhe pa kuptim të ndonjëherë. Centralizume, të më donë që nuk në shërbej neve si komunë. Ti për shembull, donë të bësh një shtëpi jashtë planit urbanistik, pa di çfarë duhet të bësh, ma mirë i vjen dorëzohesh. Duke i pas parasysh planet që atë presin urbanistike, dokumentacione, gjëra, kafate, 3 vjet minimum, që nuk ja vlen. Edhe për atë aspekt njerëzit pastaj atë në revoltë shprehin kagopsir, mendojnë se ne aty vendosim aty për aty, a nuk e dinë se ne çdo vendim pastaj duhet ta çojë ministria ndaj këndej ka krejt ministrit marrë përgjime. A ka hapësir Zhelina për të ndërtuar edhe lagje të reja për të zgjanuar? Po, edhe ka pas disa po. Kam dëgjuar se ka pas edhe interesime për të ardhur për të rregullu lagje pak më ngritura, domethënë të ndërtuara bukur. Edhe këtu patjetër se ka kërkesa të tilla dhe ne tani është një pjesë që ne duam ta lidhim pjesën e Vardarit ishim, duam ta lidhim me Stremnicën. Do të bëhet në Stremnicë me Zhelin fillimisht. Po. Dhe synimi është, e kam përmend këtë edhe te rajoni i Pollokut mbledhje që i kemi me kryetarët e komunave aty. Po, bashkësia është e ka proces verbal dhe është e pajtuar më shumë ka për krah Bilalli, jo se është vërtet. Kryetari jo. Jo, po kanë proces verbal shiva ajo. Duhet bëhet një kej prej Zhelinës, aty nisë gjithshka, prej Zhelinës gjithshka. Krej qyteti i fshatave tjera. Po, edhe duhet vazhdoje deri atje ku buron. Okej, okay, deri në Brutok. Po, pra arsye se kjo i përfshin disa komuna. Po. Dhe kej, ashtu si shkon... Do t'jesht i qasë shumë për njerëzit e... Po, a di qka do të thot, ti e bëjmë kejnë më të matë Macedoni. Okay. Është kej më i gjatë Macedoni dhe është kej që Pologu do të ketë një park vërtet një shëtitore që nuk ka mundësi edhe toksore ku ta boja dhe ku në tjetër se s'ka vendet tira. Jemi ofër shkollë Zhirinës se kam një kërkesë si printë dhe si gjithetarë. Tash e keni policin në grupqin, e keni policin të tof, e keni... Grupqin e ndër nuk është marë. Kullë të merë, po kam një kërkesë si printë që të qëndrojë policia këtu, se ka njerëz që vozitin tepër shpejt gjatë kohës kur vin, domethënë të marrin fëmijë, a nuk e din se rrezikojnë jetën e një fëmijë. Ne kemi vënduar shenja, vetëm një gjë të dalte te përgjigja, nuk e di aty nuk e pash nëse nuk e marrën më, nuk mund t'i di përmend. Nuk e di a kishte shenjë se policia si duhet një gjë. Do thotë në aspektin e projektit të komunikacionit duhet vendosh një shenjë kufizimi. Nëse ka shenjë kufizimi, policia ka të drejtë të dënojë nëse qanë më shpejt se ajo shenjë. Dhe aty nuk e dija pa shenjë se policia do e kërkojnë nga ne një shenjë të vendojmë nëse s'ka, po besoj se ka se ne kemi vënduar sinjalistikën vertikale në gjithë Zhelinën dhe gjithë fshatër atjerë. Kështu që do e kemë parasysh kërë. Po është e kërkes reale që kur vi ta marrë vajzën, me të vërtet edhe prindet tjerë kërkojnë, vinë bëjnë start aty, të organizohet ajo pjesë.
Mirë, po nuk më ka kërku dikush këtë, do më tonë ta them sinqerisht. Nuk më ka kërku këtë dikush, tani do e marë, normalisht, do e marë parasysh. Donë të të një në emision. Donë të të një paftet. Blerim, nga të regoni një gjarje që do njëherë me veturje dhe nuk, edhe ajo ka qenë si shembull edukimi për ty si vozitës. Kjo është thjesht për sensibilizimin e njerëzve, shikuesve, për ta pa se edhe politikanë dënohen, po edhe ata mësojnë. Patjetër. Normalisht ka raste kur ne duhet shpejtojmë diku. Ka raste kur ne varësisht prej nuk e ke çdo herë punën Terezi dhe duhet jo sot ishte i saktë në kohë. Nuk e dija ka shpejtuar, ama në kohë ke ardhur. Kam ardhur si gjerman kështu. Me sekonda po. Unë ka pas raste, normalisht se ka pas raste ku policia na kanë ndaluar dhe por nuk mba mend të më kishë dënuar, përveç një herë që nuk e kam ditë që më ka dënuar, a i më tha je i lirë, isha po, rripin e sigurisë nuk e kisha vëndume, isha po, edhe shpejt isha ma shumë se ajo që duhet, nuk isha kush e di sa, po isha ma shpejt, të më thonë ti e ke thirë regullin, dhe më tha, ok, të kesh kujdeserave tjera, flasë më herët, jo tani sekretar komun. Po, më herët dhe un ok, falënderova atë duke kaluar një kohë merr dënimi. Dhe un duke ditë se më ka liru, faktikisht më ka ardhur dënimi. Ka regjistruar dhe kjo ka qenë. Mirë po, zakonisht i respektoj rregullat dhe nuk bëj ashtu gabime që duhet të rrezikojmë tjetrin apo veten. Ne mund të shpejtojmë dhe njëherë, po ka vende, për shumë në autostrada, unë diçka tjetër. Nuk them ati me që mënirë jo normale, po është pak ma me siguri, ka siguri më të madhe, kurse në për vend banime. Absolutisht nuk guxojm ne të jemi jo shembullor dhe të shpejtojmë ma shumë sa jo që e lejumë. Ne kemi fëmi, dalin rrugë, se në sekund nëse nuk je i koncentruar mund ndodhë ma e keqja. Kështu që nuk guxojmë ne të në përfshatra e keni parasysh kërkojnë ashtu policë shtrirë që kanë filluar të kërkojnë gjitha fshatrat dhe ajo është mënyra më e ashpër për të ndaluar një vetur, se nuk ndalon dot. Te shkolla pak më pak para më thaat, edhe të pamëzvendur ashtu pengesa, nuk do e respektojnë edhe atë. Policia do vijë një ditë edhe ai ku të shohë se nuk është polici, prapë do të djegë, prapë shpejt do të çojë. Vëve dia neve na. Ka disa rrugë për shkakun si kjo që duhet bën një kashë në zhelin. Cila është procedura? Benar, këtë pjesën këtu se ka shtëpi këtu që banojnë. Unë këtë pjesën e kam pas dhe ende e kam në plan dhe jam duke e zhvilluar atë plan, po nuk kam ardhur ende me një përfundim. Më duhet ende konsultime me njerëz që janë të fushës, po edhe me banor këtu, duhet ta ndaloj. Flasim ka kejk, tu ka pjesë e Vardarit. Po. Këtë rrugë duhet ta ndaloj me kufizime. Do të thot prej orës të zonë 5 pas dite deri me një orë caktume shemëllora 22 mund të bëjmë për ecje. Po, vetëm për ecje. Po duhet të jetë ndryqim kjo për. Po do jo do e bëjmë thash projektin do të një për ndryqimin e kosh do ishka. A di shka pse më qonë të bëj të anisi javën tjetër ndryqimin. Pse më qonë të anisi? Po për anisi. Po jo nuk kam plan, ama nuk kam plan i përfundum tash. Nuk është kem fjalën pse më qonë të anisi në kuptimin nuk është do një projekt ndryqimi. Ne bëjmë tash bulevard, tash më qonë ndryqim. Jo, unë fëmijët i bëj shpesh, duha dhe ta i tajve këndi adje që... Thirë të shikuzve, kjo pjesë ka ndryqim. Ka ndryqim. Dhe ndryqimit i e shef, ja. Ndryqim ka. A di shfa ndryqim i është? Farë. Si me ecë me blitz, kështu. Jo, do të ma shpesh, do shta ma, ka ndryqim. Janë letë, drita të reja i kam vëndu. E ta një qitë tema, du të ndaloj këtë precje, më ndi për qërkullim e vetura, për arsye se vërtet këtu nëse e bëjmë kej, këtu duhet të ketë një restrikcion të komunikacionit dhe qërkullimit. Nuk mund është ti tash ke dalë edhe për të rekreu aty, edhe del dikush të pengon me vetur apo pluhur, ajo kjo nuk do ishte hishme për qytetarët. Edhe për ata që dalën të rekreohen, atëherë humbet kuptimi pse më ke nxjerrë të rekreohem kur ti më ke ndërmaton me zhurmë të madhe policisë këtyve të veturave. Ne do e zhvillojmë, por duhet
kjo të jetë një trajtim edhe me banorët që banojnë aty, do të ato do ken një farë lloj leje, që ato mund të rregullojnë çdo herë, por jo të tjerët. Nëse ti nuk e ke banimin aty, dhe nëse nuk ke kartel, ti nuk do hiç nuk do të qarkullosh aty. Ky është synimi, po kjo do arrihet kjo. Do të thotë se jemi duke zhvilluar projektin këtë drejtim, ka shumë pro dhe kontra, ka dikush që është thotë jo, do ndalosh. Mirë po, ata që e kuptojnë këtë projekt, thonë më mirë të bëhet ashtu. Tani çfarë do ndodhë? Nëse e bëjmë ne atë, këtu do vinë edhe prej komunave tjera për rekrim. Nëse bëhet qendër, do të vinë edhe prej tetove dhe se s'ka dhe në prapësira tjera ti është sa ngushtosh në komuna tjera. Më bu, okay, që e thash, ajo po logun do të aqliroj në aspektin e shëtitores, në një frim krejtësisht tjetër për pologun dhe jetë. Do jetë dhe kundë mbi 15 km kej, që se ka asë kundë Macedoni. Prej Vrutokut, ma shumë i vjenë. Po, unë flasë se ka ndonjë pjesë, ndoshta dikund edhe, po është krejt pologë, është krejt fush, krejt ka kalon në Vardari, ti të shkojsh të bësh një shëtitore nga dy anët. Gjë, ma e mira, ka për pologën, s'ka, në aspektin e flasë shëtitores apo rekreimit. Shihemi së shpejti, e para zgjedhjeve edhe një emision, do e bëm edhe një para zgjedhjeve lokale, para zgjedhjeve, po dhe krejt çka ke fol këtu. Këta të bëdi se shumë po kanë merak me dita dhe kandidoja jo. A dhe kandidojsh, hiq ja merak. Hajë këtë ta, këtë ndalë i shka merë në të kallë. Falunderit shumë. Falunderit, ishte knaci. Ky emision mundësohet nga